A mendoni se kryeministri Rama duhet t'ikin në Beograd? Po. Po. Edhe mund të shkojit. Me shkullu mi a thonë, në rësynë si a ka thonë, Enver Hoxha në mbledhën të dhe një partive në Mosk, mi distru shojit. Duhet të shkojit? Duhet të shkojit. Unë mendoj që duhet të shkojnë në Beograd. Që atë thomë, a i me shku të shkojnë, por nësë i kena problemet mirë me te. Me Beogradin. Me Beogradin jena të caru. Por politika e kërkojnë me shku të shkojnë. Pa tjetër duhet të shkojnë? Unë thomë jo. Duhet të shkojnë? Duhet të shkojnë. Që dinë edhe ato që nuk e kemi fajnë ne, po e kanë vetë ato. E në qëmë thaë qiptore dhe burë, për internetat e pohët e kërkojnë me shku, për me hinë për shkimin Europian, por me gjeshe që kanë bënë ata, shumë transikshme ka kënë punë atë natë. Për unë thamë për veti, duhet të apanojnë i fije, jam atë me shku, të popë dhe ka nevoj për me hinë për shkimin Europian na. Internetat e ty në, për Serbia, për këptanë, në niku i vjetër është taj, a vejri. Po si kur që në shumë në i gollë aty, që do të bënë aty? Kur ata nuk pranojnë me knu hymnin flamurit shqiptar, kur ata nuk pranojnë asin si përnë të mërën, kur në tanë botën kanë hinë shqiptart, në Norvegjien, në Anglien, Frantë, Gjermanien, në nënë, aja i pengën me shku me për ndeshën e për të bëhet, që farë miku të ashtaj? Deshë a thonë me shku tjetë edhe unë thamë me shku. Kështu thamë edhe unë? Du të shkojtë për balet me ta. Por që se ne janë, ashtë këtë popullë që ka votu për atë këtë ministrë. Kush do në mbroj ma mirë se aj? Realiteti, mërë nësëpse aj po heshti. Dhe me thonë ata flasin si ma shoreksit tyre, në akuzojnë padrejtësisht e gjitha. Atëherë këta akuzë, kush do të imroj? Situata politike. Kërkër? Situata politike. Diplomacia. Politika që kanë, në mes të Serbisë dhe Shqipërisë, e bënë të mundën, me bënë atë e se me thonë, atë rrugën që kanë vazhdu dhe rritë ashti, që këna pasi farë mardhonjet, por e vështi është. I dina i punë të veda, e pëse shko të shko, me vathu hundi i fje, mu të regu i bilis paku, se kush janë. Po si, dhe të shkojtë. Kjo është qështë e dëshire, dhe kryeministri i shërben mardhonjet të sigurta të regullëtan mes dy shteteve, më nejtë që javlenë, sepse ne të bashkëpunojmë dhe të formojmë koncepte të drejta në lidhje me të ardhmen e kombit tonë.